Zëvën si policis në prizem, kapiteni Hazir Berisha njofton se sot pas mesnatë rrethorës 2 e 25 minuta në rrugën Uk Bytyqi, një patrull policore e ka ndaluar një automjet të lojt Golf 5 në cilin ndodheshin 2 persona. Gjatë kontrollimit të dokumentacionit, policet kanë rritë sjellje të dyshimta të personave të ndaluar, gjë që ka nxitur dyshime për një kontroll të automjetit. Gjatë kontrollimit në ulsen e pasagjerit është gjetur një kalashnikov dhe 19 fishek. Policia i ka arrestuar të dyshurit, ndërsa arma është sekuestruar në cilësi të provës materiale. Hetues policor po punojnë për zbardhjen dhe rrethanat e rastit për t'i dhënë përgjigje pyetjes se çka po planifikonin këta të dyshuar të armatosur pas mesnatë me kalashnikov duke qarkulluar në rrugët e Kosovës.